Në palatin 18 në Durrës humbën jetën nga tërmeti 7 persona, mes të cilve edhe familja Reçi. Në vendin ku dikur ekzistonte palati, ndodhet gazetaria Klodiana Agjiaj. Ajo do të na informojë për situatën e sotme 2 vjet pas tërmetit, sa familje janë futur në banesat e reja dhe sa të tjera presin ende. Klodi, përshëndetje, mirëmëngjes. Në bënjetën 7 persona, në dënsuar familja Reçi dhe gjysja nëna dhe bia të bashku me bjenën e vogës të djetare të si 7 persona në këtë shesh i cili ka mbetur një kohë prej javës të parë atë të 26 nëntorit të viteve në parë. Asojat e tërmetit të 26 nëntorit të vitit 2019 janë ende të freskët, apo edhe si ekonomikisht, ashtu dhe psikologikisht, të qytetarët dhe qytetarët i Durrësit. Por tim psikologikisht e se traumën që kanë kësuar qytetarët e Durrësit, banorët e Durrësit, që vjetë të parë, e kanë ende shumë të freskët, e kanë akoma të gjallë dhe si pas tyre, do duhet një kohë shumë e gjatë që kjo traumë të kalojë. Për vetë faktin se tërmeti ishte shumë i rëndë, ka të ruajtë dhe kemi marrë jetën 21 personave në qytetin e Durrësit, por si pasoj kalën edhe dëmet të mëdha ekonomike. Prej tërmetit të 2019, të gjithë qyteti i Durrësit... Atëherë, Klodi, teksa jemi bashkë drejt për drejt, duke raportuar kemi pak vështirë të dëgjojmë cilësisht, kështu që të lutem hiq kufjet dhe vendos telefonin në mënyrë që të dëgjosh më mirë. Nikita, në fakt janë edhe kushte të vështira se këtë. Gjithë qyteti Durrësit është përfshirë nga shtuhia dhe prunjerë goxha e madhe së bashku me rrebeshën e shiut. Nuk e di nëse më dëgjon tani. Po, të dëgjoj më mirë, por duhet ta afrosh telefonin. Ashtu si që përtoja, pasojat e tërmetit të 26 nëntorit ndjehen të qytetarët, por dhe të zhvillimi ekonomik i qytetit të Durrësit, i cili për 26 nëntorit të 2019 i ka ende prezente. Duhet të thënë se në mëngjes me 26 nëntorit të pasën 6.000 familje në Durrës mbetën të pas treja, përveç traumës psikologjike që përsuan, si pasoj e dëmtimit të banesave të tyre, tashmë ata vuajnë edhe përsa i përket e zhvillimit ekonomik si familjes ashtu dhe të qytetit. Kjo sepse, deri tani nga 6.000 familje, 3.800 janë ende me bonus qëraje dhe shpresojnë që bashkia e Durrësit si strehoj në banesat e tyre, të lënë bonusin e qëras i cili përfitojnë së vërtetës, duhet thënë që këtyre 2 vjetëve është dhënë me vonesë në pjesën më të madhe të banorve të cilët janë të strehuar me qëra. Po, dhe çfarë është thënë këtyre banorve, Klodi? Në fakt, banorve ata i drejtojnë bashkisë, por është qeveria ajo e cila miraton për çdo muaj fondin dhe është konkretisht Ministria Finansave e cila miraton fondin për bonusin e qërave që është përndajt më pas banorve. Ka banor nga ato qëfar unë kam intervistuar gjatë ditëve të fundit, të cilët në tonë se kanë edhe 2 muaj dhe 3 muaj sa e marë bonusin e qërave. Por, kjo është vetëm një pjesë e asaj qëfar të ndodhë. Sepse, shumë familjet e tjera, ndoshta më shumë nga qëfar ne mund të mendojmë, janë larguar nga qyteti i Durrësit pas tërmetit të 26 nëntorit, janë thyer pikërisht në vendet ku ata kanë lindur, apo janë larguar përfundimisht nga Shqipëria. Kjo e them pasi, gjatë javës të fundit, unë kam kërkuar dhe kam dashur që të intervistoj të paktën banorët e atyre pallateve, një numri konsiderueshëm janë shembur, për të parë se çfarë ndodh me fatin e këtyre banorëve. Dhe shumë pak prej tyre ka mundur të kontaktoj dhe të gjej në telefon, sepse pjesa me madhe banorve më kanë treguar që janë larguar në mos të qytetit ku ata kanë pasjetuar më përpara, janë larguar jashtë vëndit. Dhe që do të thotë një humbje madhe për të gjithë ekonominë e qytetit të Durrësit, duke ju larguar banorë. Me gjitha të, procesi rindërtimit të këto 2 vite ka vijuar në qytetin e Durrësit, jo me ritmet që ka Kruja, Tirana, apo edhe zonat e tjera, Laçi duhet ta përmendim. Pasi në qytetin e Durrësit, në këto 2 vjet, janë ndërtuar dhe janë në përfundim vetëm 2 pallate, 2 pallate dhe 9 të tjerë që janë ndërtuar në Manës, të cilët pritet të shpërndahen për banorët në fund të vitit apo në muajin janar. Por edhe këto 2 pallate, në njërin prej tyre puna është ndërprerë për 3 muaj, ndërkohë që në pallate të tjerë puna ka filluar, por janë akoma në fazat e fillimit, në pjesën e gërmimit të tokës, që ka do të thotë që
mira banorve në Durrës do t'ju duhet edhe shumë kohë për të pritur që ata të futen në banesat e tyre. Kuptojmë që është pallati 1062 në lagjë numër 7 dhe pallati në lagjë numër 11 në bulevardin Dyra, ose si që njëtë ish pallati i VIP-ave, të cilët janë ndërtuar deri tani. Për banorës që do të thotë humbje madhe, pasi ata kanë 2 vjetë që të rullate në përbanesa me qëra, ndërsa nuk janë ndërtuar ende pallate të cilët janë shembur. Nga komunikimi zyrtar që pata me kryetaren e bashkisë një ditë përpara në lidhje me procesin e rindërtimit, më tha se 4000 apartamente janë rikonstruktuar, pjesët e brendshme, dhe janë futur banorët në këto pallate të cilat u dëmtuan nga tërmeti. Por pritet që me projektin e Abu Dhabit, por dhe fondit shqiptar të zhvillimit ndërtohet dhe një lagjere, që do thotë se procesi i rindërtimit në Durrës është ende larg mbylljes afatit të tij dhe sistemimit përfundimtar të banorëve. Faleminderit Klodi për informacionin që përcolle. Faleminderit juve.